Në ortekun e bardh, mendimet më kanë ngrirë. Ditët në heshtje rrokullisen, në portat se mbyllura përplasen, në grobë za kohësh gremisen. Si dëgjoj trokitjet në portën time, se hera këngës plot zjarë ja ka marrë. Valzoj majat e pembe, me rete grinta, në pista që jesh të bardh. Që po ndodhë kështu me ty më erë? Melodim papritur, pse vale ndryshove? Sinjalin ton si ai dikur, pse kaq bukur, po fishkëllen? Ti po troket në shpresat e bardha, mbi ëndrat e mia prej kohësh që flen. Mos luaj me mua, ti më erë e marrë, se malli i burgosur zëmërën ma thërmon, se kënga e shpresës zgjohet e shpirtin e bardh ma lëndon. E pse ma sjell në mendje atë kohë të shkuar, kur kokën mbështesja në supin e ti, kur toka dridhej me mua valzon të shfrenuar, kur bota ishe jona, e kishim pushtuar. Heshtë tjera, s'këndoj, e nuk luaj ti si e marrë. Dhe unë heshta e menduar, gjdo gjë u këthye, si më parë.